nderuar përfaqësues të mediave, të nderuar qytetar, sot jemi këtu bashk në qendrën turistike të Kodrës së Diellit për të promovuar linjen turistike të autobusëve të transportit publik, të cilat do të funksionojnë çdo weekend nga sot 4 herë në ditë, në mëngjes, para dite, pas dite dhe në mbrëmje. Me këtë ne mundohemi që të ndihmojmë dhe të përkrahim zhvillimin e Kodrës së Diellit, një perlë turistike e Maqedonisë së Veriut dhe Pologut. Besojmë që kjo do të jetë një stimul i një stimulim shtesë i qytetarëve që të vizitojnë Kodrën e Diellit, që të merren më shumë me sport, edhe sezonin dimror me pjesën e turizmit dimror, ata që duan skimin, por edhe për turizm veror, sepse Kodra e Diellit ofron pika të rëndësishme të turizmit veror për pjesën e shëtitjeve të këtyre bukurive natyrore, pastaj me sportet e ndryshme të cilat ofrohen, dhe kjo besojmë që bashkë me investimet tjera që kanë të bëjnë me depërtimin e trasës së re të rrugës, investimin e asfaltimit dhe rikonstruimit të rrugës mbrenda lagjes së vikend shtëpizave, si dhe planin urbanistik, ne besojmë që Kodra e Diellit dal nga dal po shëndrohet në një perl të rëndësishme turistike edhe rajonale. Tash më për më detajisht, nëse ka nevoj, e kemi edhe drejtorin e ndërmarrjes, i cili mund të përgjigjet edhe për këtë. Mund të edhe maqedonisht pastaj. Pasitet dhe mund të realizojmë këtë. Linja do të jetë, domethënë, çdo të shtunë dhe të diel, dhe do të jetë në shërbim të qytetarëve, të gjithë ata që duan ta shijojnë bukuritë e Kodrës së Diellit, mund ta vizitojnë. Gjithashtu këtë planifikojmë që edhe sezonin e verës, domethënë, mund ta realizojmë si linjë. Sigurisht me planin detal dhe general për Kodrën e Diellit janë parapare dhe vend parkime e shtes, me shka ne besojmë që edhe në partneritet privat të publik do të mund edhe këtë çështje të zgjidhim. Por se i përket parkingut, unë besoj që me depërtimin e rrugës re edhe kjo çështje do të zgjidhet, sepse rruga do të mund të funksionoj si një kashe dhe një natë trasë e rrugës do të mund të shfrytëzohet në pikun e sezonit, të shfrytëzohet edhe si parking. Me këtë besojmë që një pjesë të madhe të problemit do të parkingut do zgjidhet, por edhe me linjat e transportit publik ne besojmë që do të kontribuojmë në zvoglimin e fluksit të veturave të cilat do të vinë këtu, sepse një pjesë e turistëve do të shfrytëzojnë transportin publik dhe me këtë do të ulet pra ardhja e veturave individuale të cilat krijojnë këtë kaos edhe sa i përket parkingut. Një problem që ndjek të dovën, vitën e rohë, thonë që asfaltohen dhe rrugët dhe njerë të këtë të këmi të rastet në kërë të rrugëa vlatën në të nërë, që kështë me rohë, të këtë. Jo, nuk besoj që ka të bëj me rrugët që nuk janë të asfaltuara në kualitet të duhur. Unë këtë e shoh më shumë si një tentim të keqpërdorimit apo të politizimit, sepse ata rrugë janë në ndërtim e sipër. Asnjëra nga ata rrugë nuk është e përfunduar dhe e din opinionit që unë as kam bë promovimin e ndonjërës nga ata rrugë të cilët janë qarkullojnë në opinion e për media, pa pra bëhet fjalë për rrugë të cilat janë rikonstruime e sipër, në asfaltime e sipër. Vlezit Miladinov ka vonesa për shkak se realizohet në bashkëpunim me Ministrinë e Transportit dhe sigurisht në këto raste ka vonesa. Në dy rrugët tjera të cilat kanë qenë, dhe më thonë, investim i komunës, që mos të lëvizin qytetarët në rrugë me gropa dhe me baltë dhe të pa asfaltuar, ne e bëm pjesën e parë të asfaltimit dhe sigurisht që ne tash vazhdojmë me rikonstruimin e njëjtave. Rruga për te Damasku do të ketë, do të thonë, është vetëm shtresa e parë, do të ketë edhe një shtresë asfalt dhe pjesa e Vlezit Miladinov te Burgu do të vazhdoj, pra aty është ka qenë një shtyllë, dy shtylla në fakt të EVN-s të cilat janë larguar dhe do të vazhdoj intervenimi që ajo rrugë të jetë me gjitha standardet e nevojshme dhe sigurisht që kur do të jetë e kompletuar ne do bëjmë edhe promovimin e të njëjtës. Kjo ku parkingot, edhe në përmire e milis nëse sot që këmë së problem, do të më mësë atë tomë për të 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 të
Unë vlerësoj që është zgjidhja më e keqe që ka mund të ofroj BDI, edhe pse edhe zgjidhje tjera jo që ishin të mira, BDI pas 20 viteve në qeveri, në pozita të rëndësishme të partisë kanë metur njerëzit më të korruptuar dhe njerëzit që më shumë t'i kanë bërë dëmë çështjes shqiptare. Prandaj vlerësoj që nga gjithë të këqint, Talat Xhaferi është zgjidhja më e keqe për kryeministër teknik, sepse ne e pam në krye të kuvendit, ai vetëm që udhëhiqte politika të partisë së tij dhe jo në interes të qytetarëve, dhe në pjesën më të madhe ai udhëhiqte nga egoja e tij dhe jo nga përfaqësimi i zërit të qytetarëve. Faleminderit. Sa i përket antarit të KSZ-s, ne sot kemi një preskonferencë në kuvend ku presim dhe shpresojmë që mos zgjidhja e këtij problemi ka qenë qëndrim personal dhe inat personal i ish spikerit Talat Xhaferi. Do të japim kohë që mbrenda kësaj jave spikeri i ri ta vazhdoj procedurën, nëse jo, ne do të vazhdojmë me, shprehjen e revoltës qytetare sa i përket këti diskriminimi që i bot votos opozitare shqiptare. Me qka sigurisht që analizojnë gjitha mundësit e blokimit të rrugve të kuvendit, rrugve para kuvendit, para qeveris, por edhe aktivitetet tjera, sepse ne vlerësojmë që për të qenë zgjedhjet të lira dhe demokratike, duhet që Komisioni Qendror Zgjedhor të jeti kompletu.